Hetim parlamentar për veprimtarinë e drejtorisë së sigurimit të informacionit të klasifikuar gjatë procesit të certifikimit të sigurisë për Gent Cakain. Është kjo kërkesa e kreut të shtetit Ilir Meta, drejtuar kreut të kuvendit Gramoz Ruçi, kreut të grupit parlamentar socialist Taulant Balla, si dhe krerëve të grupeve parlamentare opozitare Edmond Spahu për Demokratët dhe Petrit Vasili për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Arsye për kërkesën e këtij hetimi parlamentar është konstatimi i qartë sipas presidentit të faktit se DSIK nuk ka kryer një proces të mirëfillt verifikimi sipas kushteve, detyrimeve, kritereve dhe procedurës së parashikuar në rregulloren e sigurimit të personelit, pasi ky proces është realizuar në më pak se 24 orë, duke krijuar dyshime të rënda për veprimtarinë as pak objektive dhe në kundërshtim me ligjin, thekson presidenti. Nga të dhënat e administruara provohet se procesi i certifikimit të sigurisë për zotin Gent Cakaj, i kryer nga DSIK ja vetëm brenda një dite, duket hapur që është një proces i kryer në kushte të urgjencës dhe në kundërshtim me procedurën dhe kërkesat e ligjit për informacionin e klasifikuar sekret shtetror dhe për miratimin e rregullores për sigurimin personal. Gent Cakaj, i cili për 7 muaj në detyrën e zëvendës ministrit të jashtëm dështoi në pajisjen me certifikatë sigurie, edhe pse ligjia kërkonte, mban dy shtetësi, si dhe ka jetuar jashtë shtetit për një kohë relativisht të gjatë. Referuar këtyre të dhënave si dhe atyre që kërkohen dhe pasqyrohen të detyrueshme për deklarimin në pyetësorin e sigurisë në aplikim, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar kishte për detyrë në bazë të ligjit të kryejë një verifikim të thelluar të të gjithë informacionit të grumbulluar, jo vetëm në institucionet respektive të Republikës së Shqipërisë. Meta argumenton si nisur nga fakti se DSIK është institucion në varësi të drejtë për drejtë nga kryeministri, është e qartë se procesi i hetimit administrativ nuk mund të kryhet nga një tjetër organ në varësi të kreut të qeverisë. Kjo pasi të krijojë një situatë pastër konfliktit të interesit, gjë e cila mund të cënojë objektivitetin dhe cilësinë e hetimit të këtij rasti, të cilin kuvendi i Shqipërisë mund ta realizojë objektivisht këtë proces hetimor. Komisionet hetimore krijohen me kërkesë të 35 deputetëve. Tashmë është në vullnetin e letërmarrësve dhe forcave politike parlamentare që përfaqësojnë nëse do t'i drejtohen kuvendit me kërkesën zyrtare për krijimin e komisionit të hetimit apo jo.